dhe mund të afilojnë bisedën, a përfundoj pandemia në kuptimin e është pjesa ma e fështirë prapa nesh tashmë? Ne në fakt ishim duke shkuar drejt fundit të pandemisë, nëse ju kujtohet, dikon ka gjysma e muajit të kaluar, saksisht para një muaji, ne vetëm kishim arritur të zbresim shifrat e rasteve aktive, që ne i quajmë personat e cilët janë me COVID pozitiv, në 200. Dhe pa ashtu edhe numrit e hospitalizuarve kishte rënë në shifra një shifrore, pra 90. Dhe këto rezultate që po i shohim javën e fundit, si pas mendimit tim, besoj edhe të ekspertëve të tjerë, janë rezultat në base i një relaksimi të përshpejtuar me zbutjen e masave të parapara për fazën e tretë. Dhe tani, edhe pse me gjitha tjemi në këto shifra, mendoj që ne nuk do të përjetojmë atë fazën që përjetuam kur ishim në fillim të pandemis, sa dëshët që shifrat janë të larta, tani më nuk është fillimi pandemis, nuk jemi në fillim të kësaj situate dhe të shpresojmë që këto shifrat do të na vendisojnë edhe njëherë. Unë nuk do të kisha dashur që